Në vlut. Rusi ne priti me maske disi më vëtot. Ukrajnasin pa mburoje gogja më miqësisht. Nuk diet nëse kjo ishte arsyeja, por me vlut, Çavuşoglu nuk ja doli të bëj homologët e tij nga Moska-Kievi të ndërprejnë luftën që nisi me 24 shkurt. Dimitri Kuleba i Ukrajinës tha se Sergei Lavrov i Rusis kërkoj shumë. They seek a surrender. Ata kërkoj një dërzim nga Ukraina, që nuk është ajo që do të marrin. Ukraina është e fort, Ukraina po lufton. Rusi bëri me faj shtetet perëndimore se me mercenare ndihmë ushtarake që po ja japin me armë Ukrainës e rrezikojnë rajonin dhe më gjërë. Ai akuzoi Kievin për mashtrime e shtrembërime të fakteve të, siç i quajti, operacionit ushtarak. Ne shpjeguam se çfarë masash po ndërmerr ushtria jo në teren për të ndihmuar në zbutjen e jetës o civilve, të cilët në mas të madhe janë pengje dhe po përdoren si mburoj njërzore nga të ashtu quajturat batalione vullnetare dhe forca të ashtu quajturës mbrojtje teritoriale. Lavrov tha se përplasja Rusis me përëndimin për Ukrajinën nuk nxit luftë bërthamore.